Një shtetas kosovar ka alarmuar policinë gjermane ndërsa ka marrë peng avionin me të cilin udhëtonte së bashku me 75 udhëtar në bord. Media gjermane raportojnë se Kosovari identifikuar si Muslim H mori peng avionin e nisur nga Minheni gjatë fluturimit për në Budapest të Hungarisë në shenjë proteste ndaj deportimit të tij nga Gjermania. Por fatmirësisht e gjithë ngjarja ka përfunduar pa pasoja, pasi autoritetet policore kanë mundur të vënë në kontroll situatën. Mësohet se 28 vjeçari kosovar është mbyllur me një nga stjuardeset në një nga tualetet e avionit dhe i ka kërkuar pilotit të kthehet mbrapsht. Gjatë këtij incidenti, 15 minuta pas nisjes, avioni i linjës Minhen-Budapest është kthyer për në aeroportin Franz Josef Strauss të qytetit jugor gjerman. Ishte një pekmarrje që nuk zgjati shumë, konfirmoi zëdhënësi i prokurorisë së Landshut. Pas rikthimit në aeroportin e Minhenit dhe pas largimit nga bordi të pasagjerëve dhe anëtarëve të ekupazhit, policia është futur në avion. Pengmarrësi është dorëzuar pa kundërshtuar dhe më pas është arrestuar nga policia. Ndërkaq nga raportimet mësohet se 3 stjuardese kanë pasur nevojë për ndihmë mjekësore.